Mirëmëngjes, mirë se gjeni në studio radhë parë. Zotësi Edmond Loku është presidenti Federatës Shqiptare të Bilardos. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhi. Federata Bilardos dhe snukeri. Dhe snukeri, të dyja, dhe jo më kohë, sepse për herë të parë në Shqipëri ka ardhur botërori i snukerit. Për herë të parë botërori i snukerit ka ardhur dy herë kampionate europian i snukerit. Në 2016 në pull kanë ardhur 5 evenimente, pull. Pra, një loj disiplin tjetër. Pra, për një uri, është snooker, pull dhe karambol. Tre disiplina. Nga ndryshon janë... ta dhe cili është në i vështiri me styre? Po, kuptohet me vështiri e snooker. Është një loj... jo vetëm shumë e vështirë. Po, dhe janë vetëm shtete specifike që e kanë dhe praktikojnë. Sidomos këto anglosaksonët. Pra, Britania madhe, kështu me radhë, janë... Por edhe kinezët e konkurrojnë, se si gjithë bravo, që të ngjiten ata. Shumë bukur. Kinezët kanë... Kinezët po, edhe në futbol, kinezët. Ja, futbol. Kanë indën, është inda në futbol. Jo, kinezët i investojnë dhe qenë shumë në zënësa në Angli, në përmësu këtë lojnë. Dhe shprapu shumë në Kinë. Kanë edhe ata disa që janë gati kampionë. Është vërtet, po, kinezët janë mirë. Po çnë ha. Kë e konkurrojnë. Po sepse duan ata të si më thën, të afirmohen në çdo lloj sporti, plus që kanë këtë durimin, se është sport durimi snukeri. Domethënë absolutisht aftësi praktik, kam dëgjuar që këta stërvitet deri 8 orë në ditë. Çdo ditë. Kështu që ndërkohë një ndeshje sa mund të zgjat. Ndeshje, na thot presidenti. Po, pa kur tha zotëria. Pa 8 orë në ditë, do më thonë minimalisht, në eveniment tjilë botëror, pra, që jemi, këquna tonë, se nuk është vetëm Kledio Kaci, janë shumë, janë 16 vete nga Shqipëria që marim pjesë në këte eveniment, pra, këtë eveniment është për të rritë, që sa po mbaroj, janë të rriturit dhe femrat. Dhe... Ka vajza shqiptare që luajnë bilardo dhe snuker? Me thonë drejtën snuker kemi ja 4 goca, por nuk marim pjesë, është nivel shumë i lartë në këte eveniment. Dhe si që dhe shofim, me këte po merët dhe trajneri, Dorian Maknoli, që dhe shofim të një. E kemi së bashku me Kledio Kaci. Me Kledio Kaci. Po, mirëmëngjes Djema dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes, si jeni. Mirëmëngjes. Kledio do këtë fjetur bënë shumë rëmë nga stërvitja, po, ja ka dalë që të zjohet. Po, kemi shumë lojtarë dhe neve kishëm servitin në 11:30 dhe në 12 natës. Seriozisht, në 11:30 dhe në bas mes natë... Baroj Interi, baroj Reali, pastaj bëtë servitin. Po, fitoj Interi dhe i kemë servitin me qefë. Aha, me umbyll intervista me ty, qao, natë në mirë. Kledio, sa po të bërë që merë? Bravo. Po nuk ja kuptoj dialektin mandarin këtyre këti sej skuadrës kineze. Sa vite o bënë, Kledio? Si e kështë dialekt? Kledio. Sa vite që merë është me bilardo? Me bilardo? 10 vite. 10 vite, të mëzën e paske në njësur që 4 vjeqë, tani e 14. 17. 8 vjeqë. 17 për 18 është. Dhe mërë, momenti kërë e genisur bilardon, ishe ti me i gjatë se steka? Kam qenë 8 vjeqë. Jo steka, me i gjatë. Ndërkoj ju të dy barë, sa ko u bënë që trajnojni? Ne kemi nga viti 2016. Kledio është një... është talent, kemi shumë thjeshtë punoj me Kledin, gjithashtu vjedhe nga një familje kampionës, është vllai i Kledio Kacit, që ka dalë 4 kampion bote. Gjithashtu e stërvitëm me trajnerë ndërkombëtar, Piginola nga Irlanda, Stefano Choici nga Franca, Roger Leighton nga Anglia. Le të themi që është shumë e thjeshtë, po. Cili është roli i trajnerit në një sport të tillë? Ju bëni skemat e lojës, mundoni të parashikoni lëvizjet, apo është edhe më tepër roli psikologjik? Të gjitha këto që the janë të lidhura me njëra tjetrën. Sidomos roli psikologjik, trajnerët janë shumë të rëndësishëm në pjesën e lojtarit kur vjen mosha e tillë siç është Kledio.
Snuk është lojë shumë e vështirë, është pak më e vështirë se bilardo, sepse kërkon shumë fokus, shumë përqendrim. E duhet të jesh i kujdesshëm shumë me le të themi me adoleshentët, sepse në momentin që këtyre nuk i humb besimin tek vetja, e lejnë fare si sport. Jo, po bëhen edhe një gjë tjetër, sepse të rinjtë e kësaj, domethënë, jo vetëm në këtë moshë, po të rinjtë përgjithësi, domethënë, me sa vëre unë, sepse nuk duhet bëja atë diskutimin klasik të gjeneratave, mua më duket sikur e kanë përqendrimin pak më të ulët. Domethënë, më duket sikur janë... E drejtë, po me Kledion është komplet e kundër. Kledio i luan të dyja sporte, pavarësisht se biliard është një sport që përmbledh gjitha disiplinat e tjera. Snukeri është pak më ndryshe, është vështirë dhe kërkon teknik tjetër. Tani nuk e adërgojmë dot se nuk e kemi tavolinën e snukerit këtu, po që Kledio luan dhe biliardu, pull, dhe snuker. Ti luash të dyja, në njëjtën kohë shumë e vështirë, janë shumë të radhë lojtarët që bëjnë të dyja këto. Më thënë, o luan snuker ose luan pull, të dyja nuk janë shumë vështirë të luash. Kledio i luan të dyja, dhe kjo tregon që ka një përqendrim shumë të lartë, dhe të përgatitesh për kampionatin e snukerit duhet të paktën 6 muaj të jesh stërvitur vetëm snuker, ndërkohë Kledio i bën edhe snuker edhe pull. Dhe kjo është ajo që bën më të veçantë nga lojtarët e tjerë. Tre porosi ka, do të thënë tre gjëra i mëson trajneri kryesisht lojtarit. Shtyje, thithe edhe fshi çokun. Tjerat pastaj ti vetaj, ta presi, ta marri, ta bëj atë që ka, por çaj e minimizoj sepse. Jo. Jo, ke drejt, do fshi çokun, snukeri, çdo tavolinë snukeri ka një referi, arbitër domethënë. Dhe qëndron gjatë gjithë ndeshjes, domethënë në snuker luhet tre veta, domethënë Kledio dhe kundështari, gjithashtu dhe referi i tavolinës, sepse shtiloj që dinamika është e tillë që kërkon të ketë një referi. Jo, kur them fshit çokun, e kam me atë pjesën që ne në zhargoni themi lërja natë, nxirre, domethënë që mos e shohë, e kupton? Në këtë kuptim. Luaj me hile. Luaj me hile, fshit çokun, e keq kuptuar unë dhe Kledio. Jo, jo, ajo pjesa e, jo, absolutisht. Jo, përdori sleng. Steka. Është si Lautaro që po e prekë shtrihet në tokë. E di këtë pjesë. Po, ashtu është. Tani, president... Penaltia, po, ideja është që nuk duhet ju si... Jo, s'ka probleme, ose flasim herë tjetër për këtë temë, sepse duhet të thelloj dhe unë diet në gjuhën kineze. Por, tani, president, kemi një talent shumë të madhë, apo jo? Por që me sa shohun, ai që ka familje talentesh, do më dhe kemi kampion bote dhe një djali cili dje nga ka amanita. Po, i nga surprizojme, në eshin e djeshme, unë jam apit që arritim e fitove 3-0. Edhe setin që humi... Për balë kë kishte? A ishte një kampion anglez, shumë i mirë, me stekat më të mirë. Stuart Watson është një nga lojtarët më të mirë që është në anglez. Për balët me Sullivanin, për balët me stekat më të mirë, në bot. O Kledio, po ti kishe frikë për balë ti? Jo, mamu, nuk i thanë që është kjo, i thanë është tjetër. Nuk i atë regunë për tërë. I thanë është lojtar Juves. Parë në djenë për para një gare. Asë gjë, ndoshta pak emocion. Asë gjë tjetër, frikë, kështu. Po ke bë një përgatitje për para, në sensin që një natë për para fle më mirë, zgjohesh më herët, bë një loj stërvitje, pleta, ku e di unë, do mund. Shumicat e lojtarëve bëjnë këtë, po unë se bëj. Po pse nuk e bën? Çfarë mendon se ke ti më tepër se sa ata, që s'ke nevojë për gjitha këto? Po varet, ku se di. Thjesht nuk më duke nevojshme në herë të thjesht. Ja ta mund ta ndihmoj. Thjesht Kledio ka pas pak çrregullime me orarin e gjumit. Flen pak vonë dhe zgjohet, po ndeshet gjithmonë janë kur është ndesha në orën 10 normalisht që Kledio flen shpejt. Kur i ka ndeshjet në orën 4 të natës ditës, mund të zgjohet edhe në orën 12, kështu që mjafton të jesh një orë, dy orë para ndeshjes si zgjuar dhe jo ke. Po. Ka të bëjë kondicioni fizik në këtë sport? Atjetër është kryesore. Normalisht po, sepse është gjëja kryesore është ana psikologjike dhe fokusi. Në snukeri është pak a shumë si një gjuajtje me sniper që duhet të mbash frymën. Moment që dikush mund ta bëjë të veç
ti mund ta humësh, mund të lëvizi, mund të lëvizi. Problemi është që do të bësh qindra gjuetje me sniper vazhdimisht, se s'puna vetëm një. Vetëm duhet vazhdimisht ti të sniper. Po unë profesorisht gjithmonë në anën fizike është kryesorja. Pse? Për shembull një komsor në një orë bën 5 kilometra është llogaritme. Kurse në bilardo një profesionist flas gjithmonë që rrotullon bilardo bën 2 kilometra në një orë. Pra çrrije po 6 orë. Amen. Sa 4 orë, sa për 4 orë është sa ulet, sa ngrihet, ka goxha, e vërtetë është shumë duket, shumë e vështirë. Bën edhe më shumë. Bilardo nuk është pak, është 4 metra, sidomos nuk është 4 metra. Po. Plus 3-5-10 është brenda. Plus është 4 metra duhet rrotullosh, duhet i biesh, të shofish bilën, shumë e vështirë. Gjithmonë flasim për hapësira një snooker është hapësira një snooker është 35 metra katror dhe një ditë me Kledio, ne kemi mbajtur telefonat në xhep. Kemi bërë 21.5 kilometra. Duke i rënë 1.5 për një lojë. Jo. Është 35. Jo, 25 katror. Dakor. Po. Perimetri. Hapësira. Gjësi, gjatësi, ku ta diun. Po në sa kohë? Edhe gjatë stërvitjes. Ja, gjatë stërvitjes. Ah, 5-6 orë, okay. Po shumë. 5-6 orë, jo, po absolutisht. Diçka e tillë, 5 deri në 7 orë, se në të jemi sinqerë, nuk e lëvojtë në sa orë, ti është parë telefonin. Po të parë telefonin edhe për kuljet. Nuk e përballot dot, është aq shko. A ka një moshë të snakuar? Maksimumi i kohës që unë kam luajtur në bilardo non-stop, ka qenë 22 orë, por kemi ndaluar dy herë kemi ngrënë nga i sup. Ishe vinin baluan bigjos. Edhe kjo që ka rekord. Me lek. Pas keni luajt bigjos. Me lek, bigjos. Me braçe nga që ka një si Edmond Xhaja, kemi mjeshtër të stegës. Unë kam bërë 42 orëshin i vëmë me bilardo. Kam pi. Tjetër historia. Me kilometra. Jo, e bukur është që kishim 1000 lek treshja. 1000 lek një treshe. Dhe në fund fare, ne dolëm me lekët tona, ndërsa ai i bilardos domethënë fitoja 40 ca mijë lek. Vetëm lek loje. Edhe Mont Zaja, siç e përmenda, ka rekordin 48 orë pa ndaluar fare në bilardo. Edhe ai ka rekordin 48 orë. Si të stonë, se kom pa. Po, të ndër për e fare, 22. Pa, pas kam qenë afer, 22. Ta kështë ditë kështë anjeta e 5-6 orë. Kemi edhe në rekordet tjilë. Do kishim shpëtu, ta kishim su këtë sport në moshën e Kleves. Do kishim shpëtu, zdo ishim martu. Apo jo, kolegë. Po, ti atë punë, vajte, më u martove, ndërsa ne luam bilardo. Po, së mësove bilardo ti. Kam dy diploma, diplom mjekësie dhe diplom bilardo. E, kuptoj. Dori, a ka një mosh të caktuar diri kur mund të luet bilardo, apo snooker? Ne kemi shembulin Roni e Sullivan, është moshën 29 vjeç, është një nga legjendat më të mëdha të snookerit. Dhe çuditërisht Roni po fiton mbash moshës 40 vjeç, po i thyen gjitha rekordet e snookerit, ndërkohë shumica e lojtarëve të tjerë moshën mbas moshës 40 i bie rendimenti. Ndërkohë Roni është komplet e kundërta, sepse Roni ka një regjim shumë strikt, bën diku te 2-3 orë, bën përgatitje fizike, bën shumë vrap. Gjithashtu bën edhe meditime dhe është shumë mirë nga ana psikologjike. Kjo tregon që nuk ka mosh. Përveç kësaj ka parë nga Hairin se ka fituar 20 milion pound nga kjo punë. Po, 20 milion. Aq pasur. Pastra, të pastra. Pa bigjos. Ti qeshi pak, pse qeshi Kledio? Se vetë ti drejt të kësaj rrugën mbase për të bërë një miliarderje. Le do t'i firmos për 2 milion pound gjithë karrierën, e firmos që sot, që gjithë karrierën të ndë dhe fitosh 2 milion vla, asë i jetë më shumë. Jo. 500.000 pound është vendi parë që bëhet në kampionatin botëror. Këtë kampionatin që është këtu në Shqipëri? Po, Kredio 8 herë ka përfaqësuar Shqipërinë. A, do t'a lije Shqipërinë për përfaqësuar një shtetë tjetër? Jo. E ka trashëguar nga vllajt, edhe vllaj. Po, për edhe i vllai ka pas shumë oferta për ta lënë flamurin e Shqipërisë, edhe nga Amerika, edhe nga vendet e tjera, dhe nuk e ka lënë. Ne na ka ndodhur kjo në Shqipëri, na ka ndodhur, se përmendi edhe Dorit punë flamurit, kishim rrjedhën shumë bukur në arenën ndërkombëtare, gjithmonë punë. Flas, deri sa shkum deri kampion bote, katër e klen kaçi. Por kjo nuk ishte rasti. Pra unë mund të përmend Ermal Dylin, Edmond Zajën, Besar Spajiun, Besmir Cufën, do më thonë ishte një gamë shumë e fuqishme, këto qunat për shpërthejnë në Europë. Mi desë tyre në delë një Nik Malaj. Nik Malaj, shqiptar, një vjeç në Greqi. Edhe e marim ne me ekipin kombëtar, me pasaportë shqiptare,
dhe në 2012 del i treti në Europë, në Luxemburg. Në 2013 del në Sloveni, po i treti. Dhe vim këtu, që këtë merte drejtat e veta, të shpërblimin, këta ti unë, i qësë nuk në fëshkëlleni fare. Qëtë bëjmë, je hanën me, atëhere kishim edhe support dhe televizionet, e këta ti unë, hiç fare. Dhe na u desh se punët Shqipëri, kjo është gabimi me njësh, më bë me njësh punët Shqipëri. Dhe unë, atë njofte që kam me ramën, ju drejtuam, shkum diri ke rama, për e Klen Kaqi. Dhe Klen Kaqi, të shi me 4 herë, si mas ligjit, asë diskutojte, pa arriti me marrë shpërblimin, 200 milion lek, arriti me marrë dhe gradat kolonel, arriti, do më thonë, jemi këtu, tani me kontakt, shumë të privilegjuar, që shifni këtë biljardët predator, që ve këtu ka dhe një salë, që këto dy vlezrit e kanë familjes vetë para. Ka ardhë Amerika në Shqipëri, ka ardhë predatori, ka ardhë dinamiku në Shqipëri, pra që bëjnë të qunat në pull. Jemi shumë mirë, dhe tani në këtë eveniment botëror, këtu kam dhe dorin, du të falenderoj për këtë rast, se unë personalisht, me morë këtë botëror, kam qenë shumë pesimist. Edhe Zotë Gert Shkrepa, një intelektual që kemi fatin, që kemi pranë, që a i ka qenë presidenti Snukrit dhe tani ne jemi bashk dhe a i është zvëndës president dhe mbulo gjithë sektorin i ashëm dhe ishim pesimist. Dhe Dori që shopim sot tu, që është dhe trenjeri, Kledios, ka bëj një punë shumë madhe me në mushmeni ne që këj botëror të vite këtu dhe erdi. Prej ati pure kemi sot botërorin dhe bish gadi 1 milion euro, të shi, jam 500 veta plus, kërë di unë vlezër, motra, mëmatë, ka njërë gjithë të da, ka njërë gazetarë. Plus, gjithë stafi... Pas ka arë dhe Aerosport. Ka gjithë stafi, benqëm, ka arë gjithë stafi Aerosportit këtu. Ka në ardhur 450 sportistë. Urdhën? Ka në ardhur 450 sportistë. Po, 450, po plus, jo, plus staf. Plus staf. Plus stafi komplet e Aerosportit është këtu, që në dhuron dhe në drejtë televizive. Keni bëjë gabim, president, keni bëjë gabim. Përfitoj edhe nga kjo emision këtu, që shtetit në shovit qik me sytë tjetër. Duhet nga kështë pjutë për para, ke bëj gabim, e disi bërë shkëpun? 450 veda, nëse do një shikushmërit lartë, mi afton që të imbyllnit një shpimos dalje, në ty ke pëllajt sportit, fusin 3-4 goca, dhe shikoj e ti se si do shkonte, si Big Brother dhe bërë. Pa kështë dunë, shumë po Big Brother një dhe ne nuk di që... Kujo, Fatostano, vetëm kjo lunde biljardo, me të ndrejnën. Ta shi, t'ju bëj pytje të dyve. Sa pik maksimalisht kanë marrë se cili nga ju me një të qarë, me një qame, po themin edhe. Ja, mund t'i nëzirës dhe titrat... A, ma se shumë e thjesht. Sa shumë, unë kam arritë rekordin maksimal... Jo, është në pull, në pull, jo, jo, në stukër, jo. Në pull, po flasikon, 61. Unë kam arritë 39 pik maksimal. 61 është... Më faqë që të ndimoj. 61 nuk aplikohet në përkaminatë i botërore. Jo, jo, flasë kulluni për qefë, për qefë. Kulluni për qefë. Jo, thot për amator. Për amator, me thot për amator. Në si fyërë e ta dhe në slujën e ta për qefë. Po, në stërvitje? Jo, jo, nuk është që është e fyërë e thjeshtë, mendova se je kishë për mu. Nga që ka lujtë vetë pull. Informacionin e kam shumë mirë. Ka lujtë lojën pull dhe Snukër kam provuar një herë në Angli vetëm, dhe thash nuk është për mua, dhe e kam lënë më njanë. Shumë vështirë. Ka rambol dhe 61 më shumë, në herë 8, rral 9, kur do në njëri 9. Kjo që lujë 61 nuk lujë më tepër. Po, ajo lujë 61 të këtë më Shqipëri. 8. Edhe 8-a, 9-a, dhe street pull ose 14 plus 1, këto janë për në... Këto janë. Edhe 10-a, dhe lujë 10 janë për në pull. Kurse pikët që di unë, me që di unë, shumë, që kam pasi dhe mos të qunë dhe 25 pikan morë me një qarë. Me sarë, e? Dion një qarë. Edhe këta me ka thonë rëllëm të në vajti, profesori. A më theki duhet habitem. Po pra se i bi ka marë tre gurët më dhej edhe një të mesëm i bi. Po pra. Këtë me ka thonë profesori rëllëm të në vajti, që a i është e që komentojë. Që përbara dhe nga biljardo. Këtë, unë nuk e ka pa vetë, pa i me ka thonë kanë marë dhe 25 pikë me gjithiun. Ta një Kledio me kë e ka garën e radhës? Shaka Ruber është një lojtarë që ka dalë kampion bote në disiplinën Sixered në vitin 2018, është lojtarë Izraelit. E ke në orë fikse, mund të shofin? Po, orarët janë fikse. Po, nesre ka kletjo, kurse Dori e ka sot në orën 2. Garon e dhe Dori? E ka me kampionin që i doli ti të rive, a i kinezi besoj Dori, duke që ma te e pashë. Kam po. Ma të kinezin e pashë të.
A me atë e keni, e? Shiko, doja teksoja që për Shqiprin garojnë 16 lojtar. E thash, ku Shpikasin gjithashtu Kledio Kaçi normalisht, edhe Besar Spaju, garoj dhe unë, edhe i bie edhe 13 lojtar tjerë. Po, jeni është akoma fazë eliminatorësh apo ka avancuar? Kjo është për të rritur është fazë eliminatore, këto. Okay. Edhe nesë dhe pas nesë. Janë 5 veta në grup. 5 veta në grup. Ka 5 veta në grup, 4 veta në grup. E kuptoj. Pastaj mas 3 ditë del 32-shja. E kuptoj. Aty 32-shja eliminohen. Ato janë direkt. 64. Tu deli pari dhe i dyti në për grupe. Të kuptoj. Dhe jemi deri në datën 11 shkurt. Po, 11 shkurt. Po, 11 shkurt është finalja. 11 shkurt. Patjetër do ofitoj Kledio. Po rigoja nga. Urojm qipo, urojm qipo, që ka 500.000 pound, domethënë s'ke ke gjë e vogël. Zotë do të kampionatin për 500.000 pound. Është mirë, atëre të rihem. Bashkë. Nuk mund të. Keni luajtur vetëm herët ju? Jo, unë më thon drejtën s'kam luajtur fare. S'kam luajtur kur biljardo, do më thon. Atëre që i ke hyrë sa e puna thjesht për titullin president. Po mi më mund të atë si që si duhet, për shemë. I pëlqen më është fanë si sportit? Jo, unë gjithë jetën kam qenë njëri i sportit, që do të totë i kam shërby sportit, se kam qenë nërmarje të objekte sportive, të fillu nga vëllati sportit, mas nëj kam qenë stadion që Alstafa, 85-91. Mas nëj kam njës biljate, që ditërish kam njës i pari, që ditërish dhe gjyshi im, pas ka pas biljardo, kë është parlamenti sot, kë klubi gjuhetis. Në Tiranë që të mërë të që dhe... E ka je ka provon, mas viteve 30. Kurse historia e biljardos, si që ma thotë profesor Panovzaki, që është duke bërë dhe një libër, ka fillu fillimisht një Gjirokastër, familja Asjeri. Pas të në Korçë, këto kanë qenë Durrësi dhe Shkodra. Kanë qenë... Mas të në Tiranë, ka vi mas viteve 30. Pas të kalua në Elbasan, morën qokun. Dhe... Se edhe Elbasan e ka. Edhe në... Jo, po, qudia është se kjo sport u bloku në vitin 67. Një vit me kishat e gjamiat. Po pse është... Se rishin gjithë intelektualit. E si që më thojte Gjetë Rafmet Suldibra, aktori madhë, thojte që Sandor Prosi dhe Prokop Mima jënë revoltuar shumë. Se në teatrë hoqën, në 67 në hoqën biljardën. Dhe ato të dy kanë morë vëretje, pëse në hoqët biljardën. E tha Shkarazi, presidenti, që e mblidhe që në intelektualit, dhe thosht e ma futit qik me me të sheon të Europa ati. Pra, mund të bëheshin komplote dhe a i kishte frik të i bënd të bashk, dytre intelektual që luan. Gropën si e që ushin shokuveri. Po... Por bota e ka, për shemë, unë flasë me shumë siguri, si që thash, për shemë, në parlamentin, bënë para parkish, parlamentin anglesë, me gjdo datë 25, më duke da 23, vetë snukri aty dhe luen këto, deputetet, këtë di unë. Në më në lordët, luen snukri, me ndosë, si kur të vje kjo në parlament shqiptar, gaz bardhe, për shemë, kunder? Kunder një deputetet socialist, qëfar do? Balës, për shemë. Për shumë, për shumë, i bim balit. Do ishte shumë e bukur, si kur qështet politike të zideshi me biljardo në Shqipëri, do ishte jeshtë zeonisht. Ne kemi hyllën politikë për këtë punë. Ne kanë shumë, ne disponim si federat një stadion një më vëndësh, e vem shto shesh. Gjdo beharë këtë punë kemi. Dhe dy, këtë evenimenti kishim ku ishet këtë vit Tirana, vitin që kaloj qytetë Europian i sportit, ne vëmë ke 15 kaqë ke muzeu. Një stadion, portativ, një mbulluar, po të të kësha pruve filmime, edhe erdhen nga gjithë Balkani, ishim një organizim shumë i bukur, në sponsorizohi bashkia, dhe vë muzeu, 15 kaqi, 1000 veta, plot, dhe në nëndor, me 17-18 nëndore, vëmë dhe një latësheshin e qendrët latësit, dhe aty ishte një aktivitet shumë, shumë i bukur, dhe qudia, të më thonë, në Shqipëri që Bilardo fletë vëtëm latëshanëshë. Se kërë hekë Bilardo, kërë hekë Bilardo, në latëshë nuk është hekë Bilardo. Dhe në disa qytete tjere, si të mos të shpijat oficerve, këto, kam pas Bilardo. Dhe në latëshë, ven e parë, Kledio Kaçi, Klend Kaçi, Edmond Zaja, gjithë latëshanë. Gjithë nga kurbini, gjithë.
A pse dhe Kledio ishte nga Gombina? Po, dy qunat Kledio me Klentin aty janë nga... Leja rrit një laqë, do më thonë, vite ka në ardhë këtu, mund zaja po laqën, do më thonë, laqë e ka tradit. Prandaj e ka dhe bluzën e Juves, laqë. Kur duanim ne bluzën e Juves, Bilardo, thoshim, do më thonë këtu në Tiranë, thonë një sekundë, do më thonë, kur fitonim, pritë do vi Firaku që ti marë në marë i legët, vite Firaku me në legë. Po do vi një nga Shkodra, i Shkodrani, po edhe në fund fare vinte Ilaçian edhe. Ai ishte Monzaja, ai. Doshta, ai doshta. Edhe mos harrojmë edhe Durçin. Po. Siç thash me Maldylin e famshëm, shumë ste ka rrit deri në vendin e 9, Besar Spahiu, djal intelektual shumë, domethënë me një ka një guxim të tmerrshëm, edhe ai. Edhe kemi tani botnor, kemi një Në më do një shpresë shumë të madhe. Përveç Klendit, mas aksidentit që kjo është bërë shumë mirë, edhe nga parametrët nga dorë, edhe Kledio është shumë mirë dhe Besar Spahiu. Për këto, me këto tre do shkojmë botërorë. Dhe besoj, gjithmonë pull. Besoj, po jemi këtu jemi me kom tokë, jemi shala punë në Ero Kledio. Kam përshkybin që Kledio, edhe në pikpamin nuk e di. President, në pikpamin e parave, paguan më mirë snukri, besoj se pullu. Shumë, pra, ka një diferencë. Po nuk diskutohet fare. Kështu që, pse jo, ju ti inkurajoni këtë degë. Di që është qik më, ka më shumë shpenzime, ka më shumë punë për të nxjerë një snukerist mirë, po të futesh në atë linjë, si më thënë, del qik më shpesh në Eurosport dhe këthesh me pound. Të themi diçka, për këte se ka të bëdhe që të marim vesh njerëzit. Këtu në lartë, në kino studio, rrugës teleferiku, të është një salë ultra e snukerit. Ashtu, dhe me gjithë parametrat. Edhe rrez e larze ka si ku dojtë qoshti. O, mirë, atë e edhe këte, edhe bravo i qovë Dorianit dhe Ogert Shkrepës që kanë bo një punë të shkërqyër. Po, po, thëdhem salë me parametra, jo, këshu. Po, i vestimi e shumë i madhë. Dhe pretendojmë që mas Kledios, për shemb, kemi 4-5 çuna, po nuk janë atë nivel, kam kuptuar. Po jo, niveli vjen duke u investuar, është investuar, duhet ka është jo investim flashim, material logjistik. Është investuar dhe ne kemi bërë çmenduri, për shemb. Është kohë, president, dhe trening të mirë, pra duhet që të si më thënë, është më e thjeshtë për ne shqiptarët, për mendoj unë, për natyrën tonë ballkanike, loja pull, një stek zgjat nga 1 minutë deri 4 minuta, kur është lojë fort, 5 minuta, më flas për profesionistë dhe më pak, ndoshta. Ndërsa një frame i snukerit mund të zgjasë edhe gjysmore, edhe më tepër, normalisht. Po, sipas rrjedhës. Që do të thotë, është një lojë që ndoshta nuk është në atë ritmin ton si Ballkanas, si mesëtar, por duke pas parasysh që është më e përhapura dhe më aristokratike, ha, si disiplinë. Edhe më sponsorizuar. Edhe pikërisht pra më e sponsorizuar. Pra duhet gjetur djem, si djem që kemi në lidhje, që të ndoshta të harxhojnë më shumë kohë dhe të keni çik më shumë ambicie për këtë. Sepse pulli është tamam, e si me qenë 100 metra, kurse kjo është maraton. Po, çdo 100 metra ka Bilardo. Faleminderit shumë Dori, faleminderit shumë Kledio, faleminderit president. Faleminderit dhe ju. Ju urojmë gjithë mirat. Kledio, të urojmë shumë suksese. Faleminderit. Ti Dori sot urojmë shumë suksese. Edhe fitoni që mos thot presidenti që unë habiti pse mundi anglezi. Filloni ti mundi anglezët, irlandezët rregullisht. Do të kemi presim prap kur të bëhen. Inshallah Dori është mirë me siguri. Ka qenë çik smur më rom inshallah. Në orën 2 sot do ta ndjek. Unë do ta ndjek. Në qoftë se nuk gjendesh mirë Dori, bëj si Lautaro, kputun tok, bin tok. Ja. Po. Edhe mos u ço, kur të kapin këmbën e majt, ti kap të djathën, sikur të dhëm, domethënë. Të përqafojmë gjithë mirat, shumë urime. Faleminderit president. Faleminderit. Gjithë mirat. Ne tani do ja lëm fjalën Florencës me Fabin, por koleg. Pash paka shumë ta gatë. Nuk duhet sot të na japësh konkluzione sepse pjesën e fundit programit ti ke thënë shumë gjëra. Doli kampion. Por unë pak kuptova, koleg. Po pse, ti shpjegoj rrugës unë ty, se si janë këtu. Domthonë, janë disa koncepte që unë nuk i kam kapur. Domthonë, unë shoh Bilardo te Eurosporti gjithmonë ose te RTS Sporti, dikur te Telesporti, janë shumë thjeshta, çik përqendrim duhet. Jo, më pëlqejnë ato që shoh, më pëlqejnë. Por sa i mirë, lu mirë Bilardo se mirë. Po. Sa mirë lu. Duhet të kem line tën. Si se një vllajnë. Se një vllajnë. Ja me lutem. Faleminderit. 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 Faleminderit dhe shumë sukses. Çfarë do bëni me tagliatelle me spinaq? Tagliatelle me spinaq. Ishin të bardha. Po. Kisha kërkuar unë fok. E kuptoj, e qartë.